Gjatë luftës së fundit në Kosovë, fani lokaj nga Deçani, humbi djalin dhe nënën e saj. Që nga ajo kohë, dhimbjen e madhe që ka, mundohet të kaloj duke punuar me vegë. Me djalin, si nona thmija i parë. Edhe kur s'mu ka një një këta si më kom, me ta e lijo në ma shumë. Zarë ka kon, ditë lindje në fundit, 28 e ka bo në Shqipni. Me 21 prill, me 23 kanë ra, në këshare si në ra në kufi. E lidhja me ta, edhe ndegjumja, si kom në qika është kun shqitore, që kjo vogle a jemja, edhe i ka në i gratë katunit, të ku piskat, se kanë marrë lajmin, si në ranë prit. A që kanë ora gjashtë, kom dalë që të të dera, edhe i kom një ato krizma, ko që shto ko koha keq, si ka janë njën që aton, se kur nuk erdhe në tri dit, aden, atër, ju ka shku lajmin si rrëthu slupi, edhe shkoza edhe krejt, ata të një dhe janë njësi, janë armatosi, atër në përleshjen, ku fe, ku shë ka pas fatë. Se këta e në kohë tonë, ata dëtë ju në shpu. Kunati, me gjithë djallë, e arë qika i nonë, i nonë, e o tanë të janë ranë pritë, o janë ranë pritë. Edhe ju më hikë, më thë, o zëtë në dihë, ma me këmë kapë gëhenë, që shtu dhe veç televizorin të e këqyrë. Edhe e ka pas të kry me të nkistë, atë janë ushtri, se e ka pa kry ushtrinë. E nuk e kishë pa marë letër njëftimin të i mënu si hinë me të nka, nëjnaj. Edhe e kishë pa marë këta të ushtrisë, se kur këqyra e gjeta në fjakë. Atërë unë është presoj, shamë vishin e më përqafshin, ojë nuk është të vërtjetë. A, thëjshë asështë të mujtë nësë më kishë lajmëruaj heqë. Edhe veç kur i kanë qitë lejet edhe i dulet. Për nonën ka ardhë një herë fështirë ma shumë se për djallë. Se thesha burrat janë përpush, aja shkaj ka bo kujnë, shpit djallit vetë. Dhe qysh nonën, aty jo kon shumë shtirë. Nja dhe ditë, s'kum ujta, s'kum ditë ku jam iqë. Tani edhe që i ka vlavët njësë të një vjeqë, e vetë nja. Po edhe me nej, po tash në qëtë mosh, si relax. Ne normal të i bikëqyrë, a i këqyrë lajmet për natë. Edhe për që ato familje, si une nuk i njo, ata dje me ato vajze, ato familje, si u karas, vjen bo këto masakra, një mërzim vjen, se normal, ajo kthehet e jemi a ma shumë, po, edhe të një kur hi punoj, kalon e ko, edhe për trullin ma mirë është. Por, ngushëllim dhe forcë gjen edhe te nipi i cili është i vetmi kujtim nga djali i saj. Shumë jëmë këso. Thëshin atërë, pa të në thomë, mjek të vajzën e qështu të në herë t'i punu, sështë të ishe mujtë në djali ka me konë. Po, kanë thonë, adin qikë, kër levë, sa qova në pej, e shkunë, unë ty, se qikë kishin thonë. E t'ju përgadit më shku t'ash si kreva pun të erdaj, po pështetit që të përrin t'ash, më thaj, o, djallë, djallë tonë, unë me t'a t'ju këqyrë, i mërë t'ash, tha, vëllaj, qështu, tha, dullë motra serbe atje, fun. Po tha, t'o shkruë, adin, djallë, normal, po u gëzova, adin, edhe hajt njëherë qësh, tha, shë gëzan, kemi alon këtë emën, edhe ajsë folke, Jale, di kësi, a di kom qefë dhe pi qefë. Ani pse e thyër shpirtërisht, kjo grua e hekurt, tregon për dashurin e saj më të madhe, zanatin që a mësoj e ëma. Vekin e kom fillu në moshën 14 vjeqare, se atëherë generata parë, jënë konë si shkëshin më shkollu femnat. E unë e kom nëjë në shpi, nona më kam su, vekin më kam arru baba. Atër vazhdimisht
kom bo që lyma, së gjade, pelhura, gjithë shka kom ditë me punu, gjithë shka të ne kom pas prirje me punu dhe edu punën, kom punu të na herët. Dhe. Ani pse ka mbushur plot 75 vjet, dëshira e saj është të kaloj sa më shumë kohë duke punuar. Po, ajo po, se shtash qika, se kundaj 2 mujë në Gjermani e madhe, a ishtë gata aty. Se është, shtu, në dhe blingen gata aty ko, ko është edhe kjo djali. Atëherë, thëke, mi heke, e ka dhe ajo të rashëgu me emin, ajman, mos e më thuj, se një matë e 3 mujë i kanë me djalë nërmjet, edhe sara afroj ftyrën, i thëmë, ajman e një aromë të mirë, që e nga të me ta. Një matë e 3 mujë i kanë, e i thëmë, mos e më thuj për punë, se jo që më shtjekush, jo, pasha një zëtë, ja, absolut, vetë. Po, si thëmë ku i hadë një mamë, mas më sëmë një mamë, për shemë se këtu e bojnë dy veta, mi bojnë kështu, po vetëm i bojnë krejtë. Se me thua e plako, po po dalë, po e pëllohë djerës tja vetë. Derisa, ajo dëshiron që këtë zanat tja lërë trashigim, besës e sajë.